Shikues nëruar ju përshëndezën, njëmë së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Në fjalimin e saj në kuvendin e Kosovës, presidentja Vjosa Osmani kritikoj kryeministrin Albin Kurti për paftësinë në ndërtimin e marrëdhënieve me aleatët për nënshtrimin dhe burokratëve të BE-s dhe VMRO-s. Pasi e quajti atë të dështuar dhe të lidhur me interesa të rrezikshme, ajo tani duket se po kërkon një aleancë më të ngushtë me Shqipërinë dhe kryeministrin Edi Rama, duke i dhënë kështu një kthesë të papritur politikës kosovare. Kështu ka shkruar në një editorial analisti Baton Axhiu, sipas të cilit fjalimi Vjosa Osmanit në parlament nuk është vetëm një manifest për mbrojtjen e aleancave, por dhe një sinjal i hapur për fundin e bashkëpunimit të saj me Albin Kurtin. Por si pas sa gjiut, 4 vite heshti edhe për kraje politikave të Kurtit të cilat sot Osmani ishu ambizios dhe buk për mbysje, kanë shërbyer më shumë për të theluar problemet se sa për t'i adresuar ato. Ky reagim nuk duket si shprehje vonuar e shqetësimit strategjik, por më shumë si një përpjekje për t'u pozicionuar si liderja shpërtimtare, në një kohë kur Kosova po përballet me rritje të presionit ndërkombëtar dhe me një publik gjithnjë dhe më kritik ndaj izolimit. Në vend që ajo të udhëhiqte në kohën kur Albin Kurti sfidonte aleatët, Osmani zgjodhi të heshte. Tani në prag të krizës ajo zgjedh të flas, por përplasja nuk është zgjidhje. Ky vërtet është një akt i drejtpërdrejtë i kritikave ndaj qeverisë Kurti, por gjithashtu është një distancim që vjen me vonesë, ka theksuar Axhiu, sipas të cilit për 4 vite Vjosa Osmani heshti, ndërsa Albin Kurti udhëhiqte politikën e Kosovës. Dhe tani në një moment kur asgjë nuk mund të përmirësohet, e quan atë të paaft për të ndërtuar marrëdhënie me aleatët dhe për të menaxhuar dialogun me Bashkimin Evropian. Në fund shkruan analisti politik, ky fjalim tingullon më shumë si një kalkulim për pushtet, sesa si reflektim i vërtetë dëshirës për bashkëpunim dhe sukses.